Kryeministri britanik Rishi Sunak deklaroi se diplomat e këqija po i grabisin studentët. Kohët e fundit në Britaninë e Madhe kanë shpërthyer polemika si pasojë e vendimit të qeverisë Sunak për të vendosur një kufi për numrin e studentëve në departamentet të caktuara universitare. Sunak shtoi gjithashtu se masa do t'i mbrojnë të rinjt nga ëndrat e rreme dhe shtoi se nuk ka nevojë të shkojnë në universitet për të pasur sukses në jetë. Reforma e paraqitur nga Ministria e Arsimit ka të bëjë vetëm me universitetet në Angli dhe parashikon ndër të tjera vlerësimin nga zyra e pavarur regulatore e diplomave për studentët të dhëna nga universitetet e Mbretërisë së Bashkuar. Në bazë të vlerësimit, do të vendoset një numër maksimal studentësh për disa departamente. Ndër kriteret e vlerësimit do të jenë numri studentëve që nuk i përfundojnë studimet sa shpejt të diplomuarit absorbohen nga tregu i punës ose nisin biznesin e tyre dhe shuma e tarifave që fitojnë. Gjithashtu do të vendoset një kufi prej 9.250 pound mbi koston e programeve të përgatitjes së universitetit. Opozita kritikon reformën duke thënë se masa do të rrisin pa barazit sociale dhe do të privojnë fëmijët nga grupet e pa privilegjuara nga mundësia për zhvillim profesional. Sunak, veti diplomuar në Stanford, ka synuar tarifat e larta të shkollimit që të rinjt britaniku kërkohet të paguajnë për studime që në fund të fundit nuk u ofrojnë atyre një rekuperim kuptim plot të karrierës. Këto tarifa mbulohen nga huat e qeverisë që u jepen studentëve. Shumë nga këto kredi përfundojnë duke mos u shlyer kur pasi studentët nuk arrin të sigurojnë punë mjaftueshëm të paguara mirë. Në Angli, huamarrësit fillojnë të shlyhen kreditet e tyre studentore pasi të gjenë një punë që u siguron atyre të paktën 25.000 pound në vit. Aktualisht, punëtorët britanik shpenzojnë mesatarisht 9% të pagës së tyre për të shlyer kreditet e tyre studentore. Sipas shifrave zyrtare, pothuajse 3 në 10 të diplomuar nuk përparojnë në punë me kualifikim të lartë ose nuk studiojnë më tej 15 muaj pas diplomimit. Instituti Britanik për Studime Fiskale vlerëson se 1 në 5 të diplomuar do të ishte më mirë financiarisht nëse nuk do të kishte shkuar në universitet. Vitin e kaluar 11.000 studentë të regjistruar në 62 universitete dhe kolegje që nuk plotësuan pragun prej 60% për rezultatet pozitive në rehabilitimin profesional ose studimet e mëtejshme. Mbretëria e Bashkuar ka 2.8 milion studentë që ndjekin rreth 30.000 programe studimi. Borxhi i studentëve te kaloi 200 miliard pound në fund të sezonit 2022-2023, një studim i posaçëm i porositur nga qeveria e Mbretërisë së Bashkuar dhe i përfunduar në shkurt 2022 zbuloi se 20 miliard pound në vit po jepen si kredi për rreth 1.5 milion student në Angli. Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar parashikon që vlera e kredive të papaguara do të rritet në rreth 460 miliard pound deri në mesin e viteve 2040. Borxhi mesatar i parashikuar i studentëve që fillojnë studimet në vitin akademik 2022-2023 është 45.600 pound. Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar vlerëson se vetëm 20% e sapo diplomuarve do të shlyejnë plotësisht kreditet e tyre studentore.